47 vjeçari Nikola Ekonomi u ekzekutua mbrëmjen e së mërkurës me 3 plumba, një në kokë dhe 2 në trup, teksa shkonte në banesën e tij në fshatin Selenicë të Florës. 47 vjeçari u gjeti plagosur nga bashkëfshatarët e tij, të cilët e transportuan me mjet privat drejt spitalit të Florës dhe lajmëruan policinë. Por Ekonomi nuk arriti të mbijetoj nga plumbat që e kishin prekur dhe ndërroi jetë ende pa mbërritur pranë bluzave të bardha. Sipas policisë, 47 vjeçari Nikola Ekonomi njihej edhe me emrin Laver Tozaj. Mbeten ende të paqarta rrethana dhe motivi i kësaj ngjarje të rëndë, por nuk përjashtohet edhe pista e vrasjes për hakmarrje, për shkak të së kaluarës së viktimës. News 24 ka mësuar se 47 vjeçari ka qenë i përfshirë vite më parë në një grup kriminal që merre me trafikun e drogës. Në vitin 2005 ai është arrestuar së bashku me 3 persona të tjerë për shkak se tentuan të trafikonin rreth 1 ton kanabis drejt Greqisë dhe në 2011 u dënua me 6.8 vite burg nga gjykata e apelit për krime të rënda. Ndërkohë policia e Florës dhe forcat e ndërhyrjes së shpejtë janë vënë në lëvizje dhe kanë blinduar zonën me postë bllokshe për identifikimin dhe kapjen e autorëve të atentatit.